Vodafone Albania në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës i dhurouan kryeqytetit 140 pemë duke udhëtuar në rreth 900.000 numrin total të pemëve të mbjellë në kryeqytet. Pemët u mbollën në parkun e kopshtit zoologjik, ku edhe nevoja është e madhe pasi kjo hapësirë në kryeqytet është e re dhe ka nevojë për më shumë gjelbërim. Katja Stathaki, drejtoresha e përgjithshme Vodafone Albania, u shprej se kjo është një dhurat e punojnësve të Vodafone për qytetin ku jetojnë një kontribut për të ardhmen, diçka që na jep shprejsë. Shumë vite më vonë, kur ne të jemi plakur apo të mos jemi më në këtë botë, këto pëmë do të jenë ende këtu për fëmijët tanë. Kjo është vetëm një piesë e vogële asaj që Vodafone po bënë për planetin në klimën në Shqipëri dhe në botën. është piesë e strategjisë sonë, kras investimit paralelisht të makinat elektrike, energjia e rinovueshme e të tjerë. Jemi shumë të lumë tërë që ndodhëm sot këtu, dhe premtojmë të bëjmë edhe më shumë në të ardhmen. Kjo nisë me nga stafi Vodafone Albania, ku shumica janë prindër fëmijës të vegjull që vizitojnë kopshtin zoologikë regullisht, u vlerësua edhe nga krye bashkjaku e rion vedijaj. 120 herë falem për 125 herë, nga Vodafone, nga mi shtanë, që jo vetëm në ndimojnë që të komunikojmë për ditë, të jemi me apër njërë tjetët, të mbarojnë punë, po edhe të regojmë që ne kemi një përgjeshëmëri në, në qytetin ku jetojmë. Duhet falendrojë gjithë mamat e vodafone të cilat panë që në këtë përpjeket transformimi total të kopshet zoologjik, ne na duhet ndim, asi si a del do të vetëm. Kështu që sot kemi një ndim me 125 pem, e vlerësoj shumë, shpresoj që do frimzoni kompani tjera, kjo është dhe pagar, nëse do ketë tjerë që do shojnë Vodafone 120, në bodhin 120, do të në bjellim 150, atërë kjo është një garë shumë e bukur, se do të thotë që se cili po bën një garë, jo vetëm tjetë i pari në tregun që përfajson, po tjetë i pari dhe në përgjishmërin që ka për, për komunitetin. Shtimi hapsirave të gjelibra në krye qytet është prioritet i Vodafone i cili njësoj si në mbar botën edhe në Shqipëri, i kushtoj një rëndësit të veçantë planetit, mjedisit dhe klimës në kuadrë të fushatës globale Switch to Green. Vodafone dhe Vodafone Albania Foundation kanë dhenë rreth 14 milion euro kontribut për mjedisin në Shqipëri. Kjo kompani shesi për gjithësie dhe tyrim, angazhimin për një mjedis sa më të pastor dhe një planet të sigurt.